Ky aviator 33 vjeçar po bëhet gati për një mision të rrezikshëm, me një nga mjetet fluturuese më novatore të shekullit të 20, B2 Flying Wing, ndërsa i prek limitet e mundshme në kuota të ulta dhe kushte moti nga më të vështirat, ju do të kuptoni se çdo të thotë ti jesh pilot guximtar testesh në forcat ajrore. Baza ajrore e Eduardsit në Kaliforni, ku siguria e lartë dhe velloja e fshehtësisë mbulon fluturimet eksperimentale të bombarduesit legjendar B2 Flying Wing, i prodhuar si arma më e përparuar gjatë luftës së ftohtë, i projektuar për të depërtuar në hapësirën ajrore sovjetike edhe për të shkatëruar raketat balistike. Bombarduesi Tinzar ka marrë përsipër një qëllim strategjik edhe më sfidues. Për t'i testuar dhe për t'i çuar në limit objektivat e aeronautikës, shërbejnë aviator të zotë si kapiteni i forcave ajrore Scott Hughes. Fillimisht kam qenë pilot për B2-shat, pastaj me që kishin nevojë për pilot në bazën Eduards. Më vonë provë që të bëhesha pilot prove i modeleve B2 në evoluim, sepse këtu u duhej përvoja ime. Fluturimet testuese thjesht nga përkufizimi janë aventura të rrezikshme. Po provon diçka që nuk është bërë më parë dhe i takon pilotit i ta provojë. Po sa e rrezikshme është? Jo aq sa të ngjitësh një maj mali vetëm me duar e këmbë. Ne kërkojmë të përkufizojmë rreziqet dhe t'i kuptojmë ato. Pastaj ngadalë, në mënyrë metodike dhe shkencore, i afrohemi limitet të mundshëm absolut të atij që e quajmë rrezik. Unë jam i martuar, kam 3 fëmijë. Ime shoqja e sheh punën time si një sfidë tjetër. Kur nuk e ka parë me idenë të merrit nga fakti që unë fluturoj. Ndonjëherë, kur kthehesha nga ndonjë fluturim, i tregoja asaj për ndonjë defekt në fluturim që më mirë të mos e dëgjonte. Ajo nuk jeton me tmerrin e vazhdueshëm, që më duhet të shkoj në punë për ditë dhe ndoshta një herë nuk do të kthehem më. Por rreziqet e pilotimit të B2-shit nuk merren kurrë lehtë, sidomos në fluturimet testuese në lartësi të ulët. Misioni nesër do të përqendrohet në testimin e limiteve dhe të potencialit maksimal të B2-shit, duke fluturuar në lartësi teje të ulta, në mod të keq dhe mbi terren të thyer. Edhe me kushtet klimatike të përsosura, pilotimi i një avioni të këtij rangu kaq afër tokës do të ishte një detyrë shumë e rrezikshme. But before we go fly, we will understand basically where all of our fallback options are. And really for tomorrow, the biggest fallback option that Përpara se të nisemi për mision, marrim udhëzimet se çfarë duhet bërë në rast rreziku. Kur ndiqesh nga një avion armik, manovra bazë është që të fluturosh në kuotë sa më të lartë. Pastaj, në rast emergjencash, kemi katapultën që të fluturon jashtë avionit. Nesër do të fluturojmë shumë poshtë, deri në 130 metra mbi tokë në këtë mod, pak më shumë se gjatësia e një fushe futbolli. Kuota është shumë e ulët. Qëllimi është që të fluturojmë përmes shiut, mundësisht në shi sa më të dendur. And we're going to be doing that with the intention of finding rain and actually flying through as much rain as possible. First mission tomorrow. Misioni para është nesër. Do të ngriheni në ora 8 dhe do të kryeni kontrollet para fluturimit. Rreth një orë pas nisjes së misionit, kur të arrini në 6000 metra lartësi, do ta furnizojmë me karburant. Pastaj ai do të kthehet në bazë. Një fluturim testues kaq i ndërlikuar kërkon planifikim preciz edhe organizim të detajuar. Këto 2 detyra bien mbi supet e Adam Remalit. Në bazën ajrore të Eduardsit, unë jam drejtues testi dhe planifikues i misionit për programin testues të B2-shit. Unë përcaktoj të gjitha misionet, parametrat dhe asetet që përdorim, me qëllim që të kryejmë misionet me sukses. Çdo hap i misionit të nesërm është programuar minut për minut për të siguruar zbatimin e të gjitha fazave të misionit pa defekte apo probleme. Piloti dhe ekuipazhi do të përballen me detyra të shumta që kërkojnë maksimumin e stërvitjes dhe përvojës, ku shpesh vendimet merren brenda pak sekondash.
Edhe pse objektivi është kryerje e manovrave të përcaktuara dhe marrja e të dhënave të çmuara nga kompjuterat, përparësi jepet sigurisë ekuipazhit. Për drejtorin e testeve Louis Setter, ky është faktori kyç. Në udhëzime diskutuam për problemet e mundshme gjatë fluturimit, për gjëra që mund të ndodhin. Inxhinierët këshilluan pilotët ç'të bëjnë në raste të tilla. Po sikur të ndodhë kjo, çfarë duhet të bëj? Nëse kjo nuk funksionon, çfarë duhet bëj tjetër? Ne kemi manuale shumë të trasha që shpjegojnë të gjitha emergjencat që mund të ndodhin, dhe shumë prej tyre kanë ndodhur. Në prill 1992, gjatë një fluturimi testues, një gjuajtës F-22 i modifikuar u përplas në pistë gjatë manovrës së uljes në bazën ajrore Edwards. Fatmirësisht, piloti shpëtoi. Të tjerët nuk kanë qenë kaq fatlum. Ky reaktivi pasbutshëm ka marrë jetën e një piloti të shkëlqyer edhe pse ai luftoi me vdekjen deri në fund. Pilotët e B-2-shave përballen me një sfidë edhe më të vështirë për shkak të konstruksionit radikal të aeroplanit. Furnizimi ajror me karburanti Flying Wingut kërkon përqendrim intensiv, përpikmëri gjeometrike, duar të qëndrueshme, mendje të vendosura dhe varësi nga sisteme kompjuterike të përparuara. Ndërsa B-2-shi merr një sasi të madhe karburanti dhe cisterna sipër tij, lehtësohet gjithnjë më shumë, forma e pazakontë e B-2-shit formon bark, duke shkaktuar tridhjen e fundit të cisternës. Mbajtja e bombarduesit në pozicion furnizimi bëhet një detyrë gjithnjë e më e vështirë. Edhe pse shumë pilot thonë se të pilotosh një B-2 është ëndër, ulja e avionit në rast të stuhie është një zanat më vete. Kërkojnë aftësi të jashtëzakonshme për të mbajtur krahët në një nivel, sepse fundet e krahëve janë shumë afër tokës. Merren të gjitha masat parandaluese për të shmangur kontaktin me tokën dhe për të kthyer avionin dhe ekuipazhin shëndoshë mirë në tokë. Fluturimet testuese janë të rrezikshme, sepse bëjmë manovra që nuk janë bërë asnjëherë më parë. Fluturimet testuese janë pafalshme. Duhet të dini se thuajse të gjitha rrugët këtu në Edwards mbajnë emrat e pilotëve të vdekur gjatë testeve. Kjo vërtet që na prek dhe na kthjellon. Ne nuk bëjmë gjëra të çmendura që do të vinin në rrezik jetën tonë. Max Stanley dhe Bob Cardenas ishin dy nga pilotët testues legjendar, të cilët patën fatin të shpëtonin atyre viteve të rrezikshme. Të jetosh me rrezikun në fluturimet testuese. Mendoja se nuk kishte asnjë rrezik. Isha shumë budalla. Kujtoja se do të ishte fluturim normal. Ti bëjmë vetes një pyetje. A do të pilotonim një reaktiv pas një sistem katapultimi? Nuk e kemi bërë. Nuk është marrëzi, por rrezik i llogaritur. Nuk ishim të çmendur, por kishim besim tek vetja. Mund të na kenë quajtur të marr, por jo në lidhje me fluturimin. Ne njinim rreziqet dhe pranuam të shkonim përballë. They might have considered us to be cavalier, but not about the flying. We knew the risks and we took the risks. Testimet e modeleve të hershme të Flying Wingut u shtuan ashtu si edhe rreziqet e pilotimit të tyre mbi zonat banuara. Në fundin e viteve 1940,
operacioni i fluturimeve testuese u transferua nga Wright Field, afër Daytonit, Ohio, në hapësirët e djerra dhe të hapura të shkretëtirës Mojave në Kaliforni, ku një racë e re pilotësh po mbruhej me shpejtësi. Kam njohur disa pilot testesh të asaj kohe. Nuk dua t'i përmend me emra, por ishin arrogant për shkak se kishin shumë besim tek vetja. Problemi ishte se kush punonte me ta, kishte frikë të fliste. Por arroganca e atyre pilotëve i hapi rrugën profesionalizmit strikt në përballje me rreziqet që shtron pilotimi i avionëve B2. Këto rreziqe i kapërcejmë në disa mënyra. Mundohemi që të kuptojmë rreziqet. Mësohemi çfarë duhet të shmangim që të mos vëmë avionin në një situatë të panevojshme rreziku. Mënyra më e keqe është të përdorësh katapultën për të dalë nga avioni, dhe më keq është të rrish me avionin dhe të mos përdorësh katapultën. Pilotët dhe inxhinierët e fluturimit shqyrtojnë çdo aspekt të procedurës në detajet më të imta. Në fluturimin testues ditën tjetër, kushtet e përkeqësuara të motit do të jenë sfida me të cilën do të përballet Scott Hughes me ekipin e tij. Qëllimi ynë është që të prodhojmë të dhëna numerike që u duhen inxhinierëve dhe të demonstrojmë aftësinë e avionit për të fluturuar në shi dhe në kuotën e ulët prej 130 metrash. Ky njëkohësisht është një demonstrim i aftësive të pilotëve që pilotojnë B2. For the 509th bomb wing, the people that fly the B2, to be able to do the same thing. Që të pilotoj një B2 në kuota shumë të ulta, si në 70 metra, mbi një terren malor me shkëmbinj dhe kreshta që ngrihen papritur nga të dy anët, piloti duhet jetë i vetëdijshëm për krahat e gjatë prej 60 metrash dhe për natyrën kritike të manovrës edhe më të vogël. Simply a terrain following system. Ne operojmë me sistem të eksplorimit të terrenit, që në rastin ton është një radar që analizon terrenin para nesh, e mat sa i lartë është dhe i thot kompjuterit avionit sa lartë të fluturojë që ta devijojë. Ky është një sistem shumë i thjeshtë. Është përdorur që në 1960-ën me shumë sukses në shumë mjete fluturuese. Të fluturosh në 70 metra duke ndjekur radarin e kontrollit të terrenit është një përvojë unike për pilotët. Ata kanë pilotuar në këtë kuotë edhe herë të tjera. Por për shkak të arkitekturës së B2-shit, kur sheh nga dritarja shikon shtrirjen e gjerë të krave. Të duket sikur krahat janë ngjitur me shkëmbinj. Përdorimi i radarit ja heq ekuipazhit nga kërkesën e pilotimit me duar të avionit në 70 metra. Kështu që ata mund të përqendrohen ta zëm në shënjestrimin e objektivit ose me mbushjen e armatimit. Edhe para shpikjes së këtij radari pilotët fluturonin ulët, por pilotët duhet komandonin me duar sistemin. Ishte shumë e vështirë dhe rezultoi me humbjen e shumë pilotëve dhe avionëve. It was very challenging and resulted in a loss of a lot of airplanes and pilots. Modelet e hershme Flying Wing si YB-49 u përballën me kritikat e ashpra për shkak të disa përplasjeve. Rrëzimet e shpeshta dhe dalja e avionit jashtë çdo kontrolli para përplasjes rriti shqetësimin mbi stabilitetin e tyre. Por me hyrjen në lojë të sistemeve kompjuterike të fluturimit, tashmë pilotët ndihen të sigurt të lënë jetën në duart e teknologjisë. Pikat e dobta të avionit diktohen përpara se avioni të ndërtohet. Testet fillimisht kryen në realitetin virtual të kibernetikës, përpara se qofte edhe një avion të ngrihet në fluturim. Kur ngjiten në ajër, pilotët mund të mbështeten plotësisht në udhëzimet e inxhinierëve dhe teknikëve më të sprovuara të Zot aktualisht në qarkullim. Unë jam përgjegjës për të gjithë në këtë dhomë. Si më i vjetri këtu, detyra ime është të vëzhgoj gjithçka që ndodh. Nëse dalloj diçka të pasigurt, i pezulloj testimet. Ndodh që mund të anulloj përfundimisht testin. Një vendim i tillë mbjell panik në dhomën e kontrollit. Tejet e rëndësishme në një mjet fluturues është prakticiteti. Karakteristikat komanduese të wingut janë shumë të rëndësishme për çdo pilot. E vërtet, ka të bëjë shumë nëse pilotit i pëlqen mënyra si operon avioni. Për shkak të stabilitetit, prakticitetit dhe manovrueshmërisë, wingu pilotohet me lehtësinë e një avioni tipik konvencional. Për një inxhinier të ri fluturimesh, koncepti i krijimit të një flying wingu u kthye në obsesion. Projekti lindi më 1930-ën nga Jack Northrop. Northrop u mobilizua të krijonte një projekt avion inovator,
që të çonte në maksimum shkëputjen edhe të ulte në minimum peshën, duke rritur kështu efikasitetin edhe lëvizshmërinë. Dhe ai nuk ishte i vetmi me këto objektiva. Pas luftës së dytë botërore, zbuluam që edhe vëllezërit Horton në Gjermani kishin ndërtuar një flying wing me synimin që të përdorej si avion lufte. Tani nuk konceptohet dot, por atëherë ishte një zhvillim radikal i aviacionit. Ishte më tepër çështje forme që i përshtatej funksionit. Një aeroplan i thjeshtë me shumë pak gravitet është i tëri si krah, me shtytje të fuqishme, prandaj është një mjet tejet efikas. Por rruga drejt zhvillimit të bombarduesit tinzar të sot MB2 ishte gjatë dhe e vështirë. Prototipet e hershme eksperimentale si N9M u lejuan inxhinierëve të Northropit të studionin stabilitetin dhe karakteristikat kontrolluese në një shkallë më të vogël, duke hedhur themelet për krijimin e gigantit XB-35. Kjo çoi në produktin triumfues të Northropit, reaktivi Flying Wing YB-49. Do të duheshin afërsisht edhe 40 vjet që teknologjia kompjuterike të jepte jetë evoluimit me baza fantastiko-shkencore. Por e shikon e kupton që ka një projektim unik, pak a shumë si Batman. Qindra projektues avionësh, mekanik dhe teknik u bashkuan me Jack Northropin që të bënin realitet ëndrrën e tij. Me përfundimin e çdo varianti me telajo në formë krahu, pilotë entuziastë u rekrutuan për të testuar limitet edhe të zbulonin potencialet. Edhe ata që fillimisht nguruan, shpejt u bën besimtar fanatik të projektit të Northropit. Një nga kushtet e mia për të punuar për Northropin ishte që të mos pilotoja kur një avion Flying Wing. Por gjatë punës me të dhe kur e pash në fluturim, gjithnjë më shumë më shtoi dëshira për ta provuar. Dhe në fund arrita në pikën që nuk bëja dot pa e pilotuar një herë. Për çuditë të tij, Max Stanley u përzgjodh si kryepilot për fazën e parë të programit testues të Flying Wingut. Maxi pilotoi me mua si bashkpilot. Ishte ai që më ruante krahët në vitin 1947. Pilotët e testeve ishin të etur që Flying Wingun t'ja promovonin publikut dhe udhëheqjes politike. Më urdhruan që ta çoja nga Murok në Washington për demonstrimin ajror presidencial që do të mbahej në Andrews. Presidenti Truman u ofrua në kabinë dhe unë ja shpjegova komandat. Kur po zbristim, e para gjë që i tha komandantit të flotës ishte: "Qen ka alamet avioni, duhet të blejmë se s'bën si ky." Ishte njëri babaxhan. Pastaj, kur po zbriste shkallët, u kthye dhe shtoi: "Thuaj këtij garipit që ta pilotoi përgjatë bulevardit Pensilvania. Dua që njerëzit ta shohin se çfarë po blej." Pas një ore, koloneli Boyd mu afrua dhe më tha: "Bob, ki shumë kujdes. Do ta pilotosh përgjatë bulevardit Pensilvania. Ai kërkon fluturim në kuat të ulët. Mos u përplas, mos i jep shumë, me rreshtruar." Dhe unë ashtu bëra. Për një çast ngrita kokën dhe pash Kapitolin përballë meje. Me shpejtësi u ngrita dhe i kalova përsipër. Edhe pse demonstrimi ajror në Washington rezultoi sukses i madh, që konfirmoi përkrahjen e presidentit Truman, Jack Northrop me ekipin e vet do të përballeshin me një tjetër sfidë. Duhet të bindnin publikun amerikan se arkitektura e re plotësisht radikale e Flying Wingut ishte një hap i rëndësishëm, i domosdoshëm dhe inovator për aviacionin e kohës. Ky aeroplan u projektua si një mjet efektiv për të zgjidhur problemin e vjetër të rezistencës. Rezistenca është e vështirë për të përshkruar. Me një përkufizim të thjeshtë, është forca rezistente e ajrit mbi hundën e aeroplanit. Një fenomen i tillë ndihet për shembull kur nxjerr kokën jashtë dritare së makinës. E keni vënë në re që mund ta zvogloni duke vënë duart në formë konike, duke i lënë më pak sipërfaqe erës. Në Flying Wing ne reduktuam rezistencën duke projektuar një aeroplan me formë shumë efikase. Forma e tij krijon më pak rezistencë të ajrit dhe çan përmes tij me më shumë lehtësi. Sot format e zakonshme të aeroplanëve kanë ende parametra rezistence. Motorët dhe mbulesa e tyre, sipërfaqja e bishtit që përdoren për stabilitet dhe kontroll, korpusi i gjatë i zgjeruar. Të gjitha këto janë shkaqe për rezistencë gjatë fluturimit. Dominimi i saj bëhet në kurisë të shpejtësisë, kuotës, ngarkesës dhe fuqisë. Tek Flying Wingu, rezistenca është reduktuar ndjeshëm, duke hequr motorët e jashtëm, duke latuar sipërfaqen e bishtit edhe nga modifikimi i trupit avionit. Krahët janë tërhequr prapa për të fituar ekuilibër, kontroll dhe stabilitet, dhe kështu u krijua imazhi themelor i Flying Wingut.
Zoti Northrop kishte një koncept përparimtar, duke reduktuar rezistencën me 1/3, që do të thoshte se piloti mund të rrinte më shumë në ajër me po aq karburant. Me një bishtë të zvogluar, Flying Wingu i Northropit shfaqi probleme të paparashikueshme stabiliteti. Krahët më të gjerë dhe motorët më të mëdhenj reaktiv vetëm e rënduan problemin. Edhe pse sot kompjuterat kanë bërë të mundur pilotimin e wingut me më shumë lehtësi dhe i kanë dhënë një dozë të madhe sigurie, pilotëve të hershëm të testeve u duhet të pilotonin me gjak të ngrirë. Bob Cardenas kujton një rast ku për pak i shpëtoi vdekjes për një rrotullim vdekjeprurës që nuk e manovronte dot. Mr. Paul Bickle had told me although I had wingtip slots to prevent the airplane from Zoti Paul Bickle më kishte thënë që edhe pse kisha fleta në majat e krahëve që do të shmangnin zhytjen pingulthit të avionit, duhet që të bëja shumë kujdes. Kështu që e ula shpejtësinë. Kjo më ndodhi diku në kuotën e 7000 metrave. Prisja të dëgjoja zhurmën e motorëve, por hiç. Avioni u rrotullua mbrapsht. Filloi rënja e shpejtë. Inxhinierët e quajnë rrotullim ansor, më duket. Nëse, pavarësisht nga emërtimi, avioni rrotullohej mbrapsht në rënje të lirë. Forcat centrifugale më kishin bllokuar krahët dhe këmbët. Atëre nuk kishim ndonjëse katapultimi. Nuk kishim asnjë mënyrë shpëtimi. Tani do të isha i vdekur nëse nuk do të kisha 2 valvula, ku secila prej tyre kontrollonte 4 motor. Me këtë dorën këtu, arrita të kap valvulën e majtë dhe i dhash 100% fuqi njërës anë të motorëve. Dhe prova ashtu, jo sepse e kisha të qartë nga ana teknike që kjo manovër do të ndryshonte aerodinamikën. E bëra thjesht për faktin se nuk dija ç'të bëja tjetër. Not because I knew technically if I did this would change any aerodynamics. I did it as a pure thing, there was nothing left to do. Reagimi i dëshpëruar i Bob Cardensit ndaloi vërtitjen anësore dhe e kaloi aeroplanin me një rrotullim normal, duke lejuar që të fitonte kontrollin e YB-39-s vetëm 300 metra largësi nga toka. Shpejt ai do të njihej me një pilot të ri guximtar, që do të gjente mënyra të reja për të shtyrë më në limit kapacitetet e avionit. Me Gled Edwardsin u njoha për herë të parë më 1945. Ishte kuzhinier i Cordon Bleu dhe kërcente shumë bukur. Femrat rrijeshin vetëm që të kërcenin me të. Të dy, Cardens dhe Edwards, ishin të një mendjeje që YB-49 kishte probleme të theksuara me stabilitetin. Sipas zhargonit të pilotëve, ata i cilësonin si pika kritike stabiliteti në 3 akset e fluturimit. Pasojë do të ishin vdekjeprurëse. Megjithatë, Cardensi nuk pati asnjë ngurim që të hipte në kabinë me Edwardsin. Kisha besim te Gleni. I dhash vendin e pilotit, kurse unë në vendin e bashkpilotit. U ngritëm në ajër. Po të ishte një pilot tjetër, do të isha i shqetësuar, por me Glenin e dija që nuk do të kisha probleme. Por problemi nuk do të vënonte. I ashtu quajturi stabilitet kritik i Flying Wingut, po bëhej gati të merrte jetën 2 pilotëve të shkëlqyer, edhe të ndalonte papritur gjithë programin e fluturimeve testuese. Më 5 qershor 1948, Glenn Edwards dhe Danny Forbes ishin në një fluturim rutin 20 km në verilindje të pistës së Murokit në Dry Lake, kur avioni YB-49 mori një manovër fatale. Aeroplani po binte pingull në një rrotullim të shpejt rreth hundës. Forbesi dhe Edwardsi vërtiteshin, forcat centrifugale u avërvistin këmbët dhe duart, ndërkohë që ripi sigurimit i shtrëngonte gjithnjë e më shumë. Mbetën të vdekur në vend. Karburanti reaktivit shpërtheu në kontaktin e parë me tokën, duke glaboruar në flak kabinën e pilotëve. Danny dhe Gleni ende kishin ngecur në ndënjëset e tyre. Nuk kishin arritur që të zgjidheshin për shkak të trysnisë së forcave centrifugale. Krahët masiv të YB-49-s ishin palosur me seksionin qendror të trupit dhe avioni u rrëzuar drejt tokës me kokë poshtë. Shpesh pyes veten nëse mund të kisha bërë diçka që ta shmangnim, por këto raste janë të paparashikueshme. Unfortunately, we didn't understand collectively flying wings at the time. Fatkeqësisht në atë kohë nuk e kuptuam Flying Wingun. Ishte një teknologji e re, prandaj edhe nuk e kuptonim plotësisht. Po të analizojmë aksidentin e tyre. Ata bën diçka që ne nuk do ta bënim kurrë në këtë avion. Të rrotullosh me dashje Flying Wingun është një manovër shumë e rrezikshme, është një budallallëk. Ata ishin me fat disa herë që arritën të rimerrnin kontrollin e avionit. Por herën e fundit avioni doli jashtë kontrollit në një pikë ku rikuperimi ishte i pamundur. Were able to recover the airplane. They finally hit the right set of conditions though with their airplane and just put the airplane out of control to the point where they could not recover. Në forcat ajrore pati shumë kritika për aeroplanin.
Ky ishte një motiv I vlefshëm për të përfunduar programin dhe ashtu bë. Programi Flying Wing u braktis. Modelet XB-35 dhe YB-49 u lanë të çmontuar në mjediset Northrop dhe më pas u shkatruan pa ceremoni. Kështu u shkërmoqë ëndra e Jack Northropit për të krijuar një Flying Wing të zbatueshëm në praktik. Dhe pas 30 vjetësh, si inxhinieri më largpamës I aviacionit amerik, ai doli në pension I zhgënjyer. Kontributet e shkëlqyera që bëri në aviacion do të njiheshin plotësisht vetëm pas 4 dekadash, me ndërtimin e një versioni aeronautik të kompjuterizuar që mishëronte konceptet e hershme të Northropit. Çmimi I shtrenjtë që paguan pilotët guximtar të testeve për modelin Flying Wing të së ardhmes, më në fund mori meritat që u takonin. U ligështuam, sepse kujtuam se nuk do të shihnim të ardhmen e këtij modeli. Kur sheh tani një B2, e kuptojnë që koncepti ishte I drejtë. Disa herë më akuzuan se isha kundër modelit B-49 nga që humba shokun e ngushtë, Glenn Edwardsin, por e vërteta ishte krejt ndryshe. U përpoqja të përmirësoja B-49 me synimin që jeta e Glennit të mos shkonte dëm. Dhe pikërisht ditën kur B-2 u ngjit në ajër, u egzaltova nga gëzimi. Jo vetëm që triumfoi koncepti I Northropit, por vërtetoi që nuk ishte I kot, edhe pse u deshën 40 vjet. Tashmë ne kemi fëmijën e atij aeroplani, modelin B2. Më 1979, administrata Carter autorizoi me fshehtësi zhvillimin e bombarduesit Tinzar. Për ironi të fatit, skicat fillestare ishin krijimet më të famshme të dorës së Northropit, modelet Flying Wing XB-35 dhe YB-49. Kur teknologjia kompjuterike e dizenjimit aeronautik u vu në zbatim, u korën rezultate të shkëlqyera. Nuk ka asgjë më tinzare dhe më të padukshme se sa një pllak e sheshtë e parë horizontalisht. Ishte koncepti Flying Wing, që I shkoi më afër kësaj forme me ndihmën e njerëzit dhe teknologjisë. Fillimisht I pagzuar ATB, që do të thotë bombardues I teknologjisë së përparuar, versioni më I ri I Flying Wingut filloi rrugën e zhvillimit dhe prodhimit në fshehtësinë më rigoroze. Programi u shoqërua nga thashetheme dhe spekulime të mediasetur për të zbuluar detaje. 10 vjet më vonë, bombarduesi Tinzar B2, tashmë I përfunduar, ju prezantua publikut me një demonstrim të shumë pritur më 17 korrik 1989. Ishte krijuar një mjet fluturues që mund të depërtonte qindra kilometra në hapësirën ajrore sovjetike. Por gjatë kësaj kohe, bota kishte ndryshuar. Historia e luftimit ajror gjithmonë ka qenë si një lojë shau e pambarimt. Avionët priren drejt kuotave të ulta për të depërtuar në sistemet e përparuara të mbrojtjes kundërajrore. Gjatë luftës së Vietnamit, taktika u prit drejt fluturimeve në lartësi të ulta, për shkak se vietnamezë-veriorët kishin bler raketa kundërajrore. Ata filluan të përdorin me shumë efikasitet kundër avionëve në kuota të larta. Prandaj, avionët tanë u detyruan të fluturonin ulët si një taktikë e re për t'u shmangur kapaciteteve të reja rrëzuese të armikut. And it was just a new tactic to avoid a new capability that our enemy had. Nga viti 1990, Bashkimi Sovjetik, kërcenimi më serioz gjatë luftës së ftohtë, nuk ekzistonte më. Me të, perënduan edhe synimet për mësymje bërthamore ose depërtim të kuotave të larta në Arktikun Sovjetik për të shkatëruar raketat e tyre balistike. Fytyra e luftës moderne ndryshoi rrënjësisht, ashtu si edhe klima politike. Por gjatë 10 viteve të mëparshme, nga viti 1979 deri më 1989, evoluimi I B2-shit kishte vazhduar. Hangar të mëdhenj të pajisur me sistem gjigant ventilimi u lejonin teknikëve dhe inxhinierëve të testonin motorët B2 në fshehtësi absolute, duke shmangur daljen e aeroplanëve në qiell të hapur. U mor çdo mas paraprake që të garantojë se arkitektura dhe kapaciteti I B2-shit të mos binin në duart e armikut. Montimi I bombarduesit Tinzar nga teknikë të sprovuar kryej në një mjedis me masa të rreptë të sigurie, diku në jug të Kalifornisë. Pas një tjetër dekade përmirësimesh teknike dhe fluturimesh testuese, pilotët e flotës ajrore më në fund e çuan në luftë bombarduesin Tinzar B2. U deshën 10 vjet për të përdorur B2-shin në misione mësymëse. Avioni ishte shumë I suksesshëm në operacionet e Kosovës. Në shumë raste, B2-shat ishin të vetmit aeroplan në fluturim në mod keq.
rezultoi një model i paqmuar për kombin ton. Nga fillimi i marsit 1999, tensionet filluan të përshkallëzohen kur forcat serbe u dislokuan drejt Kosovës. Më 24 mars, bombarduesit inzar B2 u ngrit nga baza ajrore e Whitemanit për të bashkuar me operacionet ushtarake të NATO-s në Jugosllavi. Në një fluturim prej 31 orësh, secili nga B2-shat lëshoi bomba me precizion të lartë mbi një sër objektivash ushtarake serbe të shpërndara nga do. Nuk mund ta dish si është një produkt pa e provuar më parë. Ne jemi këtu për të shpëtuar lëkurën pilotëve me misione mësymse. Unë jam shumë indikuar nga fakti se ekipazhi ajror i misioneve B2 mbi Jugosllavi kishte një avion tek i cili besonin që kryente eksaktësisht manovrat për të cilat ishte programuar. Kreu detyrat që ne treguam se mund t'i kryente, madje në çdo kohë dhe me siguri të plotë. Kjo na falte një krenari të madhe. Jam i bindur se konflikti i Kosovës u hapi sytë njerëzve se cilat janë aftësitë e vërteta të B2-shit. Është një bombardues tmerrësisht shkatërrues nga distanca e largët. Avioni i misionit nisej nga Missouri në Kosovë dhe kthehej sërish pa ndaluar, pasi hidhte 16 armë në 16 objektiva të veçanta armike. Roli më i madh që ka B2-shi sot, sidomos pas luftës së Kosovës, është roli parandalues. E shikon këtë model dhe mendon që për 15-16 orë, këta vijnë mbi vendin tonë dhe godasin objektivat më të rëndësishme pa e marrë vesh. Prandaj, më mirë të mos përfshihem në operacione që provokojnë një vizitë të paftuar në vendin tim. Ndërsa dielli lind në ditën e testit, ekipazhi i fluturimit fillon kontrollet e fundit të aeroplanit dhe radarëve të eksplorimit dhe të shmangjes së terrenit. Në një aksion ushtarak, fluturimet në kohë të ulët mbi territore të thyera malore do t'i lejojnë bombarduesit të shmangë diktimin nga radari armik, duke fituar kështu një avantazh të ndjeshëm taktik. Një vështirësi plus këtë herë do t'jenë kushtet e këqija të motit. Për të përmbledhur misionin e sotëm, kemi në plan që të çojmë avionin në 130 metra lartësi me këtë mod të keq, duke përdorur radarin që vëzhgon terrenin para nesh, që mat sa i lartë është terreni dhe që parandalon përplasjen e krahëve të gjatë me pengesa. Kjo është një zonë shumë e gjerë. Ky mision bëhet me qëllimin që të gjejmë shi dhe të fluturojmë në sa më shumë rreshje që të jetë e mundur. Presim të shohim shi të vazhdueshëm me intensitet të lehtë deri në mesatar, që detyron pilotin të komandojë në kohë shumë të ulët dhe shpejtësi shumë të lartë, me dozë të madhe disiplinë dhe kontrolli që t'i garantojnë sigurinë. Misioni i sotëm, fluturimi në shi me synimin që të kalojmë instrumentat në duart e bashkpilotit sipas informacioneve që jep sistemi radarit, është e vetmi aftësi që kemi në fluturimet të kohët të ulët. Me shikueshmëri zero, nuk ekziston asnjë pilot që ta komandojë manualisht në 70 metra mbi tokë. Aeroplani është shumë i varur në software dhe kompjutera, saqë nëse prishet ndonjë sistemi kontrolli të fluturimit, nuk ka asnjë mundësi katapultimi për të dalë nga aeroplani. Planifikimi i misionit të sotëm filloi para një muaji. Plani i testit u shkrua para 4-5 muajsh, kur u hodh fillimisht ideja e fluturimit të B2-shit në shi në kohë të ulët. Njohuritë e shumta që presim të nxjerrim nga ky mision, vlem që t'i themi me bindje ekipazhit të fluturimit që është e sigurt të pilotosh një B2 në shi. Unë jam kapiten në Remali. Jam në bazën ajrore Eduards. Po bëjmë disa fluturime testuese. E besoni apo jo, ne jemi në kërkim të shiut. Duam shumë shi, por jo vetë tima. Të gjesh kushtet e përshtatshme për një fluturim në kohë të keqe nuk është aq e thjeshtë sa duket. Sot një mot i tillë është vetëm në anën tjetër të vendit.
Yes, Billy, I know this is insane, but trust me. Vetëtimat janë të vetmet që më bëjnë nervoz. E di që është marrëzi, por e them me të vërtetë. B2 ka nevojë për një fluturim në lartësi të ulët për testimin në shi. Për këtë duhet të shkojmë në Wisconsin. Nuk them kot që më mirë të bëj kohë e keqe nga ne, se koha e mirë nuk na bën punë. Why would I lie to you about wanting the weather in these areas, right? There's not much use for it. Dërsa kërkojnë për kushtet e përshtatshme të motit, kapiteni Scott Hughes zë vend aty ku ndihet më rehat. Okay, we're inside the B2 cockpit right now. It's a glass cockpit. Tani jemi brenda kabinës së B2-shit. Është një kabinë prej xhami që do të thotë se ka monitor në vend të kroskotit konvencial me leva dhe me butona. Kemi edhe ekrane që na lejojnë të kontrollojmë një sër funksionesh të aeroplanit përmes një monitorit të vetëm. Aeroplani ka një levë të zakonshme, e ngjashme me ato që shohim në modelet T-38. Secili pilot ka kompletin e vet të valvulave dhe mund t'i lëvizë në tokë pa asnjë problem. Ashtu si levat, edhe valvulat kanë lidhje elektrike. Janë të lidhura me sistemin elektronik me motorët. Pastaj, në konsolën qendrore midis nesh, kemi disa funksione, sistemet e mjedisit dhe disa sistemet motorit. Aeroplani ka një ndenjse katapultimi të tipit AS-2, që është katapultimi standard i forcave aerore që gjendet tek të gjithë gjuajtësit, ashtu si tek B1-shi edhe tek B2-shi. An ACES-2 ejection seat, which is the standard Air Force ejection seat you find in all the fighters as well as the B1 and the B2. Basically, all we have to do is put on a... E shumta që duhet të bëjmë është të lidhemi me rripa me ndenjse. Nëse e tërheq levën për të hedhur jashtë aeroplanit, edhe një kuti e ndihmës së shpejtë fluturon bashkë me pilotin. Me që tavani sipër nesh është i fortë dhe një copë, ka një kapak. Nëse tërheqim dorezat e ndenjses, e para gjë që ndodh është humbja e trysnisë në bord. Rrjedhimisht, kapakët hapen me forcë. Pastaj, ndenjset dalin nga hapësira në tavan. Kur fluturojmë, kemi një helmet me sistem oksigjeni. Sistemi i oksigjenit tërheq ajrin nga motori dhe e shndron në oksigjen të respirueshëm, që ne të mos na mbaroj oksigjeni kurrë. Ka edhe një sistem përforcues, është oksigjeni i presuar. Vetë ndenjset kanë një burim të vetin të oksigjenit. Pra, nëse katapultohesh në lartësi të mëdha, ke oksigjen të mjaftueshëm përmes helmetës normale dhe maskës. Aftësia e bombarduesit tinzar B2 që të fluturojë në kuota të larta dhe të ulta, thuajse i padukshëm për radarët në tokë duke u shpëtuar sistemeve diktuese konvencionale, e bën më superior se çdo bombardues tjetër. Përveç se është një fantazëm në qiell, Flying Wing-u mishëron teknologjinë e armëve më të shkëlqyera dhe më të përparuara që janë projektuar ndonjëherë. Pajisja me sistem të eksplorimit të terrenit e një aeroplani tinzar si B2-shi i lejon pilotit të shfrytëzojë në maksimum potencialin e avionit. Bëm një punë shumë të mirë në Kosovë me misionet në kohë të lartë. Me shtimin e këtij radarit të terrenit, mund të deportojmë në mbrojtjen ajrore të armikut në kohë shumë të ulët. Armiku nuk do të ketë asnjë shans që të na shohë. Ndërsa kompjuteret projektojnë B2-shin e mahnitshëm dhe teknologjia vën në zbatim sistemet e ndërlikuara të brendshme, janë njerëzit ata që ngren në ajër. Ekuipazhi i mirëmbajtjes duhet jetë në kontakt me çdo sjellje të pazakontë, çdo luhatje që kërkon vëmendje. Pilotët e testeve që komandojnë Wing-un vën besimin e plot në burrat dhe femrat që mbajnë avionin gjallë. Për Scott Hughesin është një besim konstant që mbetet i palëkundur.
Kam një ndjesi krenarie kur ja dorëzojmë avionin ekuipazhit fluturimit, sepse e dim që mirëmbajtja ka bërë punën e vet dhe avioni është gati të niset me mision. Megjithse B2 është tejet i përparuar dhe i ndërlikuar, asnjë model nuk është rrëzuar apo dëmtuar gjatë programit testues. Përkundrazi, bombarduesi ka shënuar të dhëna më të mira të sigurisë krahasuar me avionet e tjerë të flotës ajrore. Pavarësisht nga kjo arritje e shquar, çdo fluturim testues paraprihet nga vëmendja më serioze për çdo detaj. Pilotët përfshihen në inspektime të hollësishme të minutës së fundit për të diktuar defektin ose të metën më të vogël. Kjo nuk është as pak e tepërt për faktin se do të fluturojnë qindra metra mbi tokë me një makineri $1 miliard. B2 u kritikua për koston e lartë të ndërtimit. Aeroplani është i shtrenjtë, është teknologji e re dhe po e tillë ishte edhe kur u projektua. Çfarë merr në shkëmbim të parave? Merr një aeroplan që mban 2 pilot që mund të godasin deri në 16 objektiva të veçanta, pa nevojën e aseteve mbështetëse, siç do të kërkonte për shembull një skuadrilje mësymse si eskort. Kontrolli i personalit të renit monitoron pulset e B2-shit në çdo hap të misionit, duke zbuluar problemet para se të ndodhin dhe duke bërë korrigjime në parametrat e sistemit. Ndërsa të dhënat vërshojnë drejt inxhinierëve të fluturimit, ato përpunohen dhe krahasohen me modelet kompjuterike dhe njëkohësisht ruhen për analizë të detajuar pas fluturimit. Nëse diktojmë një problem në dhomën e kontrollit, ka patur raste kur I themi ekuipazhit të fluturimit që diçka nuk shkon përpara se ata ta marrin vesh. Detyra jonë është t'u tregojmë si ta ndreqen dhe çfarë të bëjnë. Këto janë taksit B2 poshtë në pistë, pas pikës që pilotët e quajnë mundësia e fundit, ku ekuipazhi I tokës hedh një sy të fundit përpara ngritjes. Një aeroplan ndjekës F-16 prim në rrugën duke u ngritur drejt qiellit. Ndërsa aeroplani ndjekës bën rrotullim rreth pistës, bombarduesi fillon ngritjen, përshpejton gradualisht dhe pas forcim, duke u ngritur lehtësisht me vetëm 10% kënd sulmi. Solid terrain trace. We did overshoot a little bit, but not too bad. The thing is, this isn't really the pre-planned blue line. This is just a direct 2 line. Duke u kthyer nga verilindja, B2 niset në kërkim të një moti të keq, duke kaluar mbi 17 shtete rrugës për në rajonin Great Lake. Okay, I'm gonna roll out manually here. Level. And I'll recouple here in a second. Okay, terrain, I'm seeing rain symbols now. And we're recoupled. Në horizont gatuan në rreth e zeza, duke premtuar kushte të këqija, por ideale për qëllimin e misionit. Ky është moti I keq që prisnin të gjithë. Tani shpresa e fundit është që misioni të ecë sipas parashikimit. 500 feet in. Thank you. 400 in. And
about 500 feet, they say. Clearance plane, fairly flat-looking kind of terrain out here, and I'm getting a pretty good paint on it. But we're at a 20-degree left-hand bank turn, 0.65 Mach. Good rain symbols, and I'm going to see and speak. Kur i afrohen zonës së testimit, Scott Hughes e çon Flying Wing-un deri në 160 metra, duke i besuar radarit e eksplorimit të terrenit që gjen kursin ideal mbi kodra dhe përmes luginave. Definitely IMC conditions here. Okay, we're through the turn. We go back down to 5. Yeah, not quite past where those cars are. So as we almost roll out. Okay. Me përmbushjen e misionit, Scott Hughes e kthen Flying Wing-un drejt shtëpisë. Good rain, good streaking. Në testin e sotëm të gjithë sistemet operuan përsosmërisht. Radari i eksplorimit të terrenit punoi përtej parashikimeve, i papenguar nga kushtet e ndryshueshme dhe sfiduese të motit. Kjo provë nga Scott Hughes do të bëjë të mundur që pilotët në misionet e ardhshme të fitojnë një vetbesim shtesë. Kur t'i afrohen shënjestrave armike dhe të vërsulen drejt objektivave në luginat e thella dhe kreshtat e thepisura malore për t'i shpëtuar radarit armik, do ta kuptojnë se Scott Hughes dhe të tjerë si ai e kanë provuar këtë skenar në shi të rrëmbyer dhe turbulenca. Një mision i gjatë, afërsisht 8.6 orë. Ne kemi 1 orë në zonën tonë. Për mendimin tonë shkoi shumë mirë. Aty ku pilotuam kishte mjaft shi. Nuk kishte vetëtima apo bubullima, që është gjë e mirë. Ishim në gjendje të testonim sistemin deri në 160 metra. Prandaj jemi të kënaqur me mënyrën se si shkoi testimi. Zanafilla e bombarduesit Inzar B2 daton që në ditën e hershme, kur inxhinierët me fantazi të shkrehur fluturuese si Jack Northrop dhe pilot kokrisur e guzimtar si Glenn Edwards tentuan të hidhin një hap drejt së ardhmes me rënje kokpingulthi. Por etjes së tyre për një mënyrë të re dhe më të mirë fluturimi nuk i munguan entuziazmi dhe këmbëngulja. Atyre nuk u mbaroi karburanti, thjesht ju mbaruan njohuritë. U desh prezantimi i teknologjisë kompjuterike që më në fund të bënin në realitet ëndrrën e tyre. Ky mjet i çuditshëm fluturues thuajse jashtë toksor, është si në ato filmat fantastiko-shkencor, i bukur në të parë dhe elektronikisht i padukshëm për armikun që mishëron imagjinatën më të rafinuar teknike. Pilotët testues si kapiteni Scott Hughes janë ata që bëjnë makineritë magjike të buçasin dhe mbajnë gjallë ëndrat e aviacionit. Do të më pëlqente që pas 5 apo 10 vjetësh më vonë, dikush që nuk ka provuar ndonjëherë aeroplanin të hip dhe të thotë, çfarë ideje madhështore. Do të doja të thoshin, e mbani mend Scott Hughesin para shumë e shumë vitesh. Ai e propozoi këtë model. Ai bëri këtë modifikim dhe e instaluan në aeroplan falti. Explorer Channel.